Luizi sëmuret papritur në Big Brother, çohet dhe shkon me urgjencë në dhomën e rrëfimit. Gjetë një momenti të qetë, disa prej banorve janë shtrirë afër njëri tjetri dhe mes tyre është dhe Luizi. Në një moment, Nita e pyet e shqetësuar çfarë ke që dridhesh. Luizi i thotë që nuk e di, po i bëjnë sytë si me hije. Nita insiston duke i thënë se ndihet mirë, a i çohet dhe thotë, po shkoj në dhomën e rrëfimit, pasi personazhi Jovanit që i kanë dhënë më shumë tekst dhe dëshiron të ndëroj. Luizia nashkaloi pyetjen e Nitës dhe ndëroi komplet bisedë. Të shumta komente kanë qenë në rrjetet sociale. Disa komentues ja vënë fajin pijenve energjike që ai pi pa pushim. Disa të tjerë thonë se është loja dhe presioni. Të shumtë janë dhe komentet që aludojnë për dorimin e ndonjë lëndë narkotike. I ka ardhur orari, shkruajnë disa komentues.